Kemi president të ardhshëm. Unë nuk besoj që në këtë moment Albin Kurti është interesuar që të krijojë institucione. Po të kishte qenë interesuar Albin Kurti, unë besoj që 60 ditët e ardhshme, në qoftë se po t'i kishim krijuar institucionet me afat kushtetues. Zoti Kurti do t'i kishte edhe 60 ditë për çështjen e presidentit. Dhe kjo e bën situatën edhe më banale. Në qoftë se 60 ditë nuk janë të mjaftueshme, atëherë ne mund të presim edhe 4 vjet. Në qoftë se ne sot jemi që 2 vjet pa institucione, domethënë e kemi vazhduar një farë amullie brenda shoqërisë tonë, e cila jo vetëm që po na dëmton në rrafsh vendor. Ju po e shihni çka po ndodh në rrafsh ndërkombëtar. Njerëz nuk unë kam përshtypjen që sot Shqipërisë, domethënë ju vazhdua donacionet për planin e rritjes. Kosova nuk e ka marrë asnjë cent. Domethënë kjo qeveri për 3 vitet e kaluara, po më duket vendi vetëm ku ka qenë është Maqedonia e Veriut. Gjitha këto janë konsekuencë, janë pasojë e një qeverisje e cila tash nëse mund ta ndërlidh. Për mua, kjo është një qeverisje e cila nuk guxon të vazhdoj. Mos të harrojmë, ne po fokusohemi në një institucion të presidentit dhe po pretendojmë, apo zoti Kurti na ka bart në atë terren, që me zgjedhjen e presidentit zgjidhen krejt problemet. Jo, unë besoj që aty fillojnë problemet. Megjithatë, zotri Kasapolli, cila është më e rrezikshme, të qëndrohet në këtë pozicion apo të vazhdohet me këtë qeveri? Tash ndoshta jam pak më radikal në këtë çështje. Unë besoj që Kosova është duke kaluar një fazë që vendet e bllokut të Evropës juglindore e kanë kaluar në vitet e 90-ta. Në atë kohë, kur ka ndryshuar sistemi, vendet kanë shkuar në zgjedhje ka 5-6 herë brenda vitit. Derisa është arritur një kompromis, një konsensus, një farë bashkëpunimi për qëllimet se ka duan shkojnë. Nëse sot më pyesni, a do doni që të ketë president dhe të vazhdoj qeverisja e zotit Kurti, unë them që më mirë të shkojmë zgjedhje. Pse? Në vitin 2021, kur lëvizja vetëvendosje e ka marrë pushtetin në të gjitha fushat, në kryeministri, në kuvend, në presidencë, ne kemi pas disa pikpyetje. Ne kemi thënë ndoshta ky ndryshim është i domosdoshëm, është i duhur. Të gjithë e kanë pretenduar ndryshim. Por 6 vite pas, duke e pa se çka ka ndodhur gjatë këtij 6 vjeçari, atëherë unë them, më mirë të shkojmë edhe 1 herë, 2 herë, 3 herë në zgjedhje, por që të mos vazhdoj ky mentalitet i qeverisë, sesa të kemi tash presidentin dhe t'i garantojmë zotit Kurti edhe 4 vite tjerë. Po megjithatë, kjo situatë pastaj edhe i konvenon, nëse mund ta them, qeverisë